Se o zishtë e ke? Si sa egzurë, Qani? Në mos. Ka përshimi se nuk është në... Dhe më thënë, okej, okay, ne mund të trajtojmë, sepse ne e përpjetin të në ti, po. Nuk besoj se hynë tek... Po themi, po të shënoni një kështu top listë të ngjarjeve të cilat do ishin kurioze për shqiptarët, nuk them që kjo do ishte e fundit fare. Nuk ka asnjë vlerë, asnjë interes në kuptimin për publikun. Pra në raport me publikun, për mendimin tim, nuk ka asnjë interes, po të bëjë një sondazh sot. Mirë, po puna është që shqiptarët kanë zgjedhur ata si përfaqësues. Cilë është shqiptar? Dhe aty i kanë sytë te parlamenti, po shqiptar? Cilë është shqiptar? Shqiptar. Një pjesë e shqiptarëve. Një pjesë jo e vogël, ata që kanë votuar. Po për këtë thua deri, po flet për opozitën, jo për gjithë parlamentin apo jo? Jo, jo, po për gjitha palët, pra majoritatën e opozitë bashkë. A ti arritën marrëveshje dhe festuan sot? Por ja prishi pak festën Lulzim Basha. Luli. Ishte për syrin e keq Luli, nuk është se e prishi festën. Mos gëzoheshin shumë, domethënë. Po jo, mi dëgjoj, o Ela, nuk për mua nuk është lajm. Realisht, unë nuk e gjykoj fare si ndonjë lajm interesant gjë. As që shqiptarëve i hyn në xhep kjo punë, çka ç'bëjnë ata? Si që nuk hynë të në gjepë shqiptarëve dhe kur ata ndizni flakadan për shumë në parlament, ti e për nuk kurse kishtë në një reagim nga shqiptarët e thjeshtë, nga njerës të thjeshtë që të rinit të shkojnë të parlamentit, të thoshin ndimojnë i këta deputetën dhe i këte. Pra së thuash, së pati asë një, nuk pati dalgë. E ke, e atë dalgën që përmënd ti? Jo dalgën e madhe, jo, qofte dalgë të vogël, mi së pati asë gjëme. Ishin sa deputetë që për mua bëri shumë mirë që ishin obstruksionistë, kam thënë. Unë jam për një opozitë kur nuk ka mundësi të shprehe dhe kur janë ndalojnë të gjitha mënyrat, jam për një opozitë, për çdo opozitë në fakt, jo vetëm për këtë, që të jetë destruktive në kuptimin politik të fjalës, të jetë obstruksioniste, të mos lejojë gjëra se vetëm ashtu mund të fitojë ndonjë gjë. Pra, nëse do mlejosh të bëj një shtjellim të shkurtër fare. Po, të shkurtër, po. Për të kuptuar se a janë gëzuar shqiptarët sot për të përgjigjur pyetjesëndet, duhet të kuptojmë, a ishin të mërzitur kur këndonte? Unë them jo. Se po të ishit të mërzitur, do këshin shkuar në parlament, do këshin thënë, nuk do t'i lëmë të deputet vetëm që po rrifen dhe po rrifen, nëmën po hedhin kariget dhe po bëjnë gjithë atë rëmurit madhe, gjithë atë betej, kështu që si që kishin të mërzitur atërë, nuk kam se t'jetë gëzuar tani. Okay. Unë kështu e shofë, për të qenë koherent. Ndërko, mbështes obstruksionizmin e tyre në kohën që e bënë, në gjithë të muaj që e bënë, sepse mendoj që është njësoj si fëmia që për të arritur, për të marrë lodrën që do, duhet patjetër të çaj, duhet i bjerë këmbës fort, duhet të bëj namin që prindit ta fyej, pra të ta fyej emocionalisht që ai t'ia blej lodrën. Këtë ata në një famë e arritën. Nuk e arritën të gjithën, kërkoni një autobus të madh të kuq me 40 vende, morën një makinë të vogël me 4-5 vende. Dakor? Po të paktën arritën diçka. Në këtë pikë besoj jam i qartë. Për pjesën tjetër të shqiptarëve që kanë votuar Edi Ramën, u them që ata janë ata janë komplet indiferent, sepse din shumë mirë që lideri i tyre është i fortë, vazhdo të jetë i fortë. Ata e kanë duart rokitur dhe kur Rama i dha qeverinë Lulbashës pothuajse 100% në 2017, besoj e kujtojnë të gjithë ata që merren me politikë. Ai ata pothuajse gjithë qeverinë, vetëm të një atje. Imagjino, të gjithë zëvendëskuar ministrin, gjithë dynjan, gjithë agjencitë ku ishin, gjithë parat, gjithë fondet, gjithë ata. Dhe pra fitoi pra. Do të thonë Ramsi e duan apo se duan, ka dhënë prova që bën dhe sfida të tilla. Qa do t'i bëj? Do, meri, unë prap të mund. E do këtë, mere, unë prap të marë. Në këto kushte, kjo mini marveshja, po thuaj se e zero marveshje, se që marveshje është kjo, vetëm që se kam përnoj gjithë shërës dhe dhe nuk e dim, dhe marë një vesh më vonë. Po të patën për momenti nuk është të dim në një gjë. Po diçka tjetër, jo, nuk dim, asë nuk ta e kam pranuar. Kështu që këto, për njerëz të Ramës, këto asë nuk i bezdojnë fanë për tavolina, se Rama ka dhënë prova që këta i ka mundur edhe duke i dhënë shumë se kaq. A më kuptonë, Ela? Pa, pa. Rama e ka kaluar në i famnyre, e ka kryer testin e vetë, për balë të vetëve. Nuk ka më nevoj të konfirmohet aji, e kuptonë? Dhe ta dorëdorkasin të vetë, dhe thonë, asa mirë bërë që të rëgohet tolerantë. Jo, fare.